Pasi masakra e Vilipojës, nxori edhe një herë në pa, gjunjëzimin e shtetit për ballë krimit, përgjigja e vetme e regjimit Ramadoshi ishte nisja e aksionit propagandistik në vijën bregdetare në përmjet të cilit kërkojnë të kryojnë imajin e rem të një situate nën kontrol. Por, si kurse qytetarët e din të gjithë, e kundur ta është e vërtet. Ndaj, kjo aksion nuk e mbulon do të rokopujën e rendit dhe të sigurisë, sepse rënjët e masakrës Vilipojës janë të thella dhe shkojnë të modeli mbi të cilën është ngritur pushteti i regjimit Ramadoshi. Lidhjet e politikës me krimin dhe bashkëpunimi i tyre në vjedhjen e zgjedhjeve. Dhe Vilipoja është një nga skenat e krimit zgjedhor, sepse aty prej vitesh vepron trafikanti drogës Plum Gjoka, një nga ushtarët më të rrezikshëm të regjimit Ramadoshi, i cili në çdo palë zgjedhje zbret në fush për të bler vota, për të shantazhuar qytetarët dhe në këmbim fiton pandëshkueshmërinë, lirin për të pastruar parat e pista dhe akses në tenderat publik. Dhe fill pas masakrës zgjedhore, si shpërblim për shërbimet e tij ndaj Ramës, trafikanti Plum Gjoka përfiton pa garë nga Bashkia Tiranë tenderin me objekt shërbim mirëmbajtje dhe furnizim me solucion për tunelet e dezinfektimit, siç dokumentat tregojnë, me vlerë kontrate 204.000 euro, plot 95% e fondit limit. Por shpërbimet nuk kanë munguar edhe përpara masakrës zgjedhore, pasi që nga shtatori 2020 ka përfituar nga e njëjta bashki 5 tendera me vlerë 1.8 milion euro, si dhe në janar 2021, pra tamam periudhë zgjedhore, ka përfituar nga KKT-ja me firmën e Edi Ramës leje ndërtimi për objektin kompleks turistik Silver Sand Resort. Me vendodhje, ku mendoni ju, në zonën Pulaj, plazh, Vilipojë.